Unë e kom punu shumë, kjo i ka eduku fëmijën ma shumë, kjo është marrë me fëmijë ma shumë, po paramendo unë i kom pas dy djem, edhe fëmijën gjatë verës në shkollë të mesme i kom çu me punu nëpër restorane për 250 euro, s'i kom çu për 250, veç i kom thonë pronarit, bukë, ujë, mos e le me ul pi orës 7 deri në 5. Veç me ditë çka puna. Na kem pas kompani edhe kem, më tonat i kem pas, po s'i kom çu në kompani tone, mirë po kjo ka ndiku pozitivisht shumë. Du me tregu një rast që është me rëndësi, ndoshta shumë qytetarë kanë harrue, për parë kur është marrë vendimi minor kazinot në Kosovë, vendimin e parë unë e kom marrë sekretari i komunës, edhe kem fillu, kem mbledhën 11.800 nënshkrime për 3 ditë, kem vendosë Parlament Kosovës, pa ndodhë një rast i rëndë shumë komunës Suharekës, se çdo herë më shkojke menja, qaj fëmijë mund më koni jemi, mund më koni kryetari i shtetit, i ministrit, kështu që është kanë një vendim shumë me vend dhe shumë i qëllum, domethënë, po do të me pas guxim. Edhe pse kom pas probleme, shantazhe, telefonata, keme ta bo kështu kështu, po se kom pas atë problem, vendimi ka shku në vendin e duhur, është marrë vendim. Do të më koni qëndrueshëm për njërin politik, mos ja ban kërkujna pa drejt, mundohu më koni barabart për krejt, kuptohet që gjatë rrugës kur punon shumë ka dhe gabime, nuk ka njeri pa gabime, po gabimi më i madh është nejtë mëse punu. Për ndryshe, kur punon hec përpara, çdo sen shkon përpara dhe kuptohet që rezultatet në fund s'kan çare pa pa. A se që jemi edhe tek puna, çka kishit pas dëshirë që fëmijët ju të merren me ndonjë profesion, e keni? Fëmijët mi, kom thonë, nuk kisha pas që me punu në institucionet shtetit, për shkak të pagave që janë të vogla, për shkak stimulimeve. Fëmija i kanë kryer gjithë fakultetit, janë të punu në profesion. Edhe si unë më imponu, do me thonë çka kanë deshtë vetë kanë po. Për shembull, djalin me dëshirë nuk e la asnjë minutë me nejtë në Amerikë, edhe pse ka shku me dëshirën tonë, ka shku në shkollë, edhe në atë kohë kur ka shku, insistimi i kësaj e konë, se ka punu ma shumë me fëmijë, thoshte s'kam nevojë me shku djali, kemi të gjitha këto, kemi to, po kjo tha dikura, mundësoja tha në të shkon, tha, nështë për 2-3 muj, i bjen pishmojt edhe kthehet. Nuk ndoshta si pëlqen. Po edhe sot me pas mundësi, nuk e la asnjë minutë, Kosova është e mirë, është e hapur për gjithë, ata çdojnë me punu.